Gjëja më e keqe që njerëzit mujnë me bo për pare, cila është? Ka shumë. Po, ka shumë. Njëra prej tyre është normal, sipas fesë islame që unë i përkas, është shitja e alkoolit. Është legale, mirë po është e ndaluar sipas fesë. E s'po du me hi ma fjallë për çka. Ama është legale, po është e keqe. Ja, ja, tash nuk po dona me shkuna në detoje, po kisha pas dëshirë nëse je praktiku si fesë islame, edhe edhe në sakt, qka që shëtek, mundesh me rajep edhe neve disa si bullet points, informacione shtes. Po është ndaluar, shdo gjë që është e dëmshme për shëndetin e njeriu, të është ndaluar që pas fesë islame. A është një gotë e dëmshme? Kurna? Një gotë, a është e dëmshme një gotë? Po, dikur shumica nuk e ndalon me një gotë, për ata ndalohet rrepsisht. Apo kuptan? Po t'kuptoj. Mirë, do më thonë si pas te e një prej seneve matë këshia që bojë njerëzit. Edhe me lezë është me promila, apo, nuk e di so promila është. Po. Së unë se konsumoj. Do më thonë, si ti kalojsh promila, ti gjobitesh. E vërtet është. Për atë, do më thonë, është ndalume, po është legale. E vërtet, faleminderit shumë shoke, faleminderit për telefonatën. Gjithë kurrë. Dëgjojmë. Bye bye. Luani thot ata që japin pare me fajde, ma cash nuk ka. Mirë, po pres telefonata, po. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Si të kohë Donika sot? Mirë, faleminderit, mirë. Çato që fë, desha mundëlios, që fë çato me një gut. Po, tash, pytja e me jo, s'po lidhe me qa ka thonë unë e qa ka thonë ajë. Vesh po të me tose ku të pish një gutë në dhejnë dhe kemi vazhduar shumë gutë atjera, po det. A pen alkohol dhe? Unë e ju. Jo, nuk pen. Cila është, që sa vjetë nuk pen alkohol? Tash po ndelirëm të tema që e ki, unë e përshë matë ronën, që shumë njëz e shesin vetën edhe e shesin personalitetin e tynë. Që kjo është në Pra, për shkak të parave, ata jënë gjendja dhe me shqit vetën e me ndryshu karakterin e gjithë shka tjetër, vetëm për para. U shkëput linja. Mirë, shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si e sot? Mirë, përshëndetje. Qa po banë? Të vëzit. Apo të shkojnë mirë dita? Nice. Gjëja maj keqë që njerëzit mujnë me bo për pare si pas te është? Do është edhe në mëndërlijit me gotën e alkoholit, që nëse kom e si që si s'ha. Pa i këshim lunë krejt këtë temi, shim dojnë të kjo tema jeme që e kom ca këtu. Amo hajtë, nëse po ki qef, diqka ekstra shtes me më tregu sa i përket një gotës, me shumë knatësit dë gjaj. Ta është shumit e njëzimi, ta është jenë tërpi. Na mujna mu pajtu, mu su pajtu, po kjo realitet. Edhe koha për para kër ka qenë. Gjinia femnore shumë pak e ka konsumu alkoholin. Ta shën të konsumu jashtë amasis. Kështë që nisan që është ndalu me kështë një me përdorë. është ndalu me rëpsesht, pa nuk është një me përdorë. Po, dikush e ka gjitha të rrugën që e përdorë, po, edhe në qovë se përdorë është mirë mësë me përdorë jashtë a normës. Edhe unë e pajtona me ty dhe dim qëfar efekte ansore ka, qëfar dëme bënë. Na është ako dëgju shumë që janë të më dëgju, po veç ju shalut. Ata që e këtë kam pijë po në regullëve që rinia dhe fria le pirunë shumë nga se. Nuk e dija i ke pas studimin e fundit i cili ka tregu që gjeneratat e reja për 60% pinë ma pak alkohol se sa gjeneratat tona. Nuk janë të interesumë. Po bre, po alkoholin, po pak. A po e statistikë, mësë shumë të dhe gjithë që të përdorë. Po, a i lajmë ka dojnë pikërështë nga Radio Dukagjini, në kuadrë të emisionit magazina me Naile Demën, ku edhe ka bisedu me personat kompetentë të cilët kanë tregu që nga mosha 10-12, është mosha kur startojnë me substanca narkotike. Êshtë të mërshme. Duhet më pajtu, ma shumë të prendë duhet me kanë kujdeshën dhe të mire, kërë prendër të kujdeshën dhe të mire, të madhër me në që le, mi jam shumët e nga të basë. Po, qarën do, që atë pëndohë vetë në Kosovë. Nuk ma mërë menja në
çështë u bo më shumë. Atë kjo është shumë zinxhir, nuk po kam qaf as milëndu, as prend të cilë përna dëgjojnë këto momente, as kur gjo, po e di që sot është jetë shumë e stres, shumë e obligime. Por besom që po e vrej që edhe prindrit jonë ata të cilët nuk përjepin mjaftu shumë vëmendje për fëmive. Edhe fëmit më pasajon të lidhur për fat keq me telefona, me iPada, edhe çka shohin në rrjetet sociale, ata e krijojnë jetën e tyre bazuar në këtë instrument të cilën ai kemi para vetës. Kështu që duhet vëmendje më shumë. Faleminderit shumë për telefonatën, shok. Po japim hapësirë edhe tjerëve. Faleminderit. Shëndet. Tung tung. Tjetra telefonata. Alo, përshëndetje. Hello. Hello, hello, si e sot? Mirë, faleminderit, jo. Edhe na shumë mirë. Po besoj temën e dëgjove, çka beson ti, cila është gjëja më e keqe që njerëzit mund me bë për para? Mashtrimi. Në çfarë forme, se ka shumë lloje mashtrime? Po, ka shumë forma, po forma më e shpesh që kanë, nuk e di ekziston më, me këto call center. Me i mashtru njerëz për me investu për shembull në kriptovaluta ose dikon, edhe në fund e ka thirrë ka thonë, jo, ka rosmim ose diçka dhe ja ka marrë parë. Po, shka raste të shumë të. Unë një ku kam qenë në Gjermani, edhe pak flas, jo mirë, po pak, no? Edhe më kanë thonë që me hy, i merë 500 euro të nëjtë tash, edhe 5.000-50.000 për mashtrim jo. Po kjo është me përfitu nga njerës pa fajshëm, duke i mashtru me investimet të rrezikshme ose të pa blera.